Ai vazhdon të zbulojë gjëra që ja kanë bërë disa kolegë, nejse tashmë ish kolegë. Nuk e di qa me thonë, më kanë blloku në çdo lloj aspekti, të gjitha i kam kalu, kështu që kur gjë nuk e më befason më. Ke arrit në qatë nivel. Në qatë nivel që vetë nevoja ka bë ashtu, kështu që ka artista dhe sot e kësaj ditë që bashkëpunoj ose do kem bashkëpunim me ta, do më thonë do i terrorizosh me kontrata ka 8 faqesh artista tjerë kur t'ju shkosh kështu. Më fal, po unë jam shumë i sinqertë dhe jam shumë i drejtë në ato që në vendimet që i marr dhe dakordohem me dikë, kështu që më nënshkruaj një fletë se kur gjë nuk kushton. Më kanë bllokuar, më kanë bërë po drejta pa fund, Albino. Edhe private edhe personale kanë kaluar në deri personale, deri familjare. Edhe pse jam vetëm i krahinës tjetër, pse jam i Malit Zi, bëjnë dallime në A ka çfarë pas paragjykime të tipit, hajtë se Absolutisht. ti s'de kur gjë se ti si e i Kosovë. Absolutisht, edhe në koncerte me telefona, ti Tuzianin, ti e malazes, ti si e.